Përmirësimi i shërbimit ndaj qytetarëve, shkurtimi i afatit të lidhjes së pensioneve dhe informatizimi i tyre kanë qenë disa nga arritjet e Drejtorisë Rajonale të Sigurimeve Shoqërore në Korçë gjatë vitit 2016. Kto janë bërë të ditura gjatë analizës vjetore të këtij institucioni, ku ka marrë pjesë edhe nëndrejtoria e përgjithshme e Institutit Sigurimeve Shoqërore, Baljana Rakipi. Ajo tha se prioritet është qytetari dhe shërbimi ndaj tij. Është realizuar në një nivel të kënaqshëm për sa i përket Drejtorisë Rajonale të Korçës. Ne në prioritet të gjithë ne bashkë kemi qytetarët dhe themi se ja kemi arritur në këtë fushë. Drejtori i Drejtorisë Rajonale të Sigurimeve Shoqërore, Ilir Bajlos, ka bërë të njohura disa nga rezultatet e vitit kaluar, por edhe prioritetet për vitin 2017. Një diçka që është pozitive në punë e këtij viti është përmirësimi i shërbimit ndaj qytetarëve. Në radhë të parë që kanë ndikuar ndjeshëm hapja e zyrave të reja dhe të hapja e gjarë sporteleve që merren me pritjen, sqarimin dhe zgjidhjen e ankesave të qytetarëve dhe të kërkesave të tyre. E shkurtimi i afatit të lidhjes pensioneve nga 25 ditë që ka qenë për vitin 2015 në 22 ditë që është bërë për vitin 2016. Kemi bërë informatizimin e të gjithë pensioneve të qytetit dhe të fshatit, gjenerojnë online të gjitha pensionet me qëllim përfitimin e tyre në kohë reale dhe në mënyrë sa më transparente. Përsëri mbetet një nga objektivat kryesor për mirësimi i mëtejshëm i cilësisë së shërbimit ndaj qytetarëve. Është bërë shumë, por ka akoma për të bërë në lidhje me këtë pikë. Do të vazhdohet të punohet akoma për të respektuar afatin e lidhjes pensioneve dhe mundësisht dhe për ta ulur mëtej atë, sepse në fund fundit ky është qëllimi kryesor, që ne t'ju shërbejmë të ndodhemi sa më afër qytetarëve. Një tjetër prioritet për këtë vit do të jetë edhe përmirësimi dhe rritja e të ardhurave në skemën e bujkut dhe rritja e numrit të kontribuesve në skemën e sigurimeve shoqërore.